Përshëndetje dhe mirë se erdhët përsëri në kanalin ton. Në fakt do të them mirëmëngjesi, sepse unë sapo kam dalë nga turni i natës, nuk e di nëse zëri dëgohet me këtë maskën, por nuk e hishim dot. Dhe kjo video, në fakt do të jetë një video ndryshe nga videot e tjera. Unë tani do i ketë parukirja ime për të bërë gati, në fakt nuk është se do shkoj askund, por do jetë një lojë që unë do i bëj asaj. Dhe çdo gjë që ajo do bëj tek unë, çdo rregullim, unë do bëj sikur nuk më pëlqen. Sikur ajo nuk po e bën mirë, në fakt do vënë në lojë. Gjithsesi për më shumë do e ndiqni. Ja dhe maska ime me gërmën B, të cilën e kam qëndisur vetë. Le të ikim. Sapo arritëm te parukeria. Kjo është parukeria Blerinës. Blerina, ku je moj? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Sa bën? Si je? Si je? Puç, puç. Puçje nga larg. Ja ku jemi? Këtu. Blerina, unë sot po regjistroj se do bëj një video për YouTube, dita ime. Po. Kështu që do kap dhe pjesë nga momenti këtu që do rregullohem dhe kështu vetë rasti ku do shkoj. Për ditë lindja, okay? Se ke problem? Jo. Okay. Super, super. Do bëjmë një kafe para se të fillojmë. Patjetër. Mirë. Po e porositim. Okay. Shihemi një klient e re. Do më zësh radhën. Do më zësh radhën me. Do futesh te para mjetë. Jetër, e kalim në orarin me e parë. Se do t'i bësh flokët? Ose ndi, si në dante, po të themë shumë, ka që rella. Si që ka, ti e shkot. Ja i më bukur flokët, më i me difuzor. Në rarivu. Ashtu, ashtu, thjesht, thjesht. Në nërse, do i një organizim dhe ma. Ti ndi thjesht, po që. Në rarivu. Kamera. Po t'i përdojnë një shampon, për e blokën ka që rella. Okej. Ti e di. Kam besim të të. O, ka i këto, Blerina, që bën? Shumë këto. O, po që falë, falë. Në se këmë të këmë rëzë. Shumë i këto. Wow. Në këmë këto, sa bën, që bën shumë. O, Blerina, të një shumë i nëzëtë, o bën gjenit mesme. Dhe jo mi kërë është shumë mirë. E, a po të ta, në më ndaj nga vetja. Po qa shumë mirë. Haj, varja. Ta një shumë presion. Qa pas të sot, amanë? Po t'jo, mërë. Pak ma vash. A t'jo, pro. Se ma vra dhe kokën. Po duhet të përkojt mirë floko, bro. Po qa të përkojt mirë floko? Ti po vre. Ikë një gjyra të skajpit. Po, po. Minëzore vishë të vëndit, të? O, Bruna, po qa ke sot me? Po jo, qa ke ti sot, të unë mirë jam. Po jesh floko nga turni natës, më duke. Po jo, me s'ka lidhe fare. Po një ujnë e ftot, një ujnë e nëzet. Më fërkon si kur... S'po fërkon kop njeri, o si kur fërkon kop manikini. Më duhet lakë t'lo ku mirë. Po qatë lakë jo, Grina, ti së shera parë që ma lanë mua kokën. Po pikërish pra... Se e të tjera ma ke lanë mirë, dhe sot s'po ma lanë mirë. Po një soj është, më ke ti. Se një. Pare që të duke ty. Mirë, mirë, s'ka që ka. Më mbroj që ndaj. Ama në Bruna dhe ti si bën. Si kur është ere parë që po vjen, se ti dhe të gjiro në gotë. Po, nuk dhe në gjirë zërri, dhe ha. Do ka pëtesh momente të shumë. Do i shkurtoj. Qa në gjirë zërri, që si ku bëjnë tani për të në gjirë zërri është. Më zdo në gjirë kishtë. Jam bërgishte. Po, Bruna. Po, ja thut ku tani ma të thënë si shpat. Më fërkon kokën. Ja, o bra dhe më shkumë, ku t'ja kofë e në. Shumë e ashtë për shumë të sot. Bruna, po me lovë, kene lava des. Oh, uaj. Oh, më dojë. Po, Brina, dhe i me kohë me shkumë shpi. O, bro, seriosisht e kjeta shi? Po, mdo që moj, bërë të shkoj të plastika, të djekë. Ma rope skalpin. O, jala, bro, më shkrile, nuk e di.
po qatë shkriva, provoj njërë të dora jote, pasaj me ndosë në kokën tim, është lutën. Do më shkaktosh do një diegje dhe pasaj... O Bruna, seriozisht e ke? Po, seriozisht e kam. Marone? Jo, do bëmë masën. Masën, po. Ok. Më bje floku? Jo, së të karam fare. Jo, e di pse pyta. Po. Ka shbun sa po më ushtron ti shkreti. Po duron mirë. Po kjo së është zbut fare, moj. Floku, i ke e bajsan ti? Moj, jo, pa masë, e floku të ka që e li. Kjo së është zbut fare, shi si është i kasht. Fare nuk është zbutur. Nesa. Ska se i hedhe një herë të një. Jo, mjo. Ska i hedhe. Pritë njërë. Jo, jo. Ska i hedhe. Jo, mjo. Në në lërë, blinë atmosferë. Po ska i hedhe po ha. Dhe bësh prapë me bajsa. Po, po. Ok. Ta shoj në të dozë butë të një. Mbaro. Dhe një sekundë të të? Pa. Më të qoj shma? Po. Një sekundë të blutë të më gëna. O Grina, po ko ka është me shkumë o gotë? Që fumje? Po mi janë, që shkumë? Se kështë plja mirë fare. Ua, gjithë shkumë. Edhe ndenjë edhe një ora aty lavates. Kurse nuk e nga po qatë të një? Po, nga. Që të ishtë po ka gjithë shkumë? Shpla dhe njërë, qa? Fute po. Një sekund, një sekund. Ta këtë bëjnë pëshirë tjetë. Në që në si ka pëshirë, më shpej koka. Shumë kesh. E ndosë? Që shumë, e pesi më vënduar. E shikon apo si shikon? Më marke shumë mirë të shpla. Shpla. Ashtu duke të tjo, Blerina, tani unë po të regojnë me sinqert me ty. Në regojnë. Okej, okay, ta marim kamerën, ta kalim këtej tani. Ja ku jemi në sapo lava kokë. Kom. Dhe tani do nisim. Ta fajm. Shumë mirë, ti janë zbutur shumë mirë, më ke këtyre 100 Ka një ide. Se kom të dukem se kom të telefonon. Okej.
Alon? Jam akoma te parukeria, tani po filloj të bëj make-upin dhe për pak mbaroj dhe më pas do ikit tek ditëlindja. Kështu që më ndiqni. Se do i preso Mirina këto, mos kemi rank. Mirë, po patjetër. Po thjesht i kap edhe i bëj kështu me të shpejt. Kur ti e hedh te video se do kam qit ditën, domethënë një ditë me mua dhe do kap dhe kur shkoj te ditëlindja do bëj video. Dhe dua që të kap dhe pjesën këtu, edhe ti bëj pa zë normalisht. O Gerina, dash ma futë në sy. Më fal. Ta vashon kot. Të lutem se nuk po ta prek fare pjesën e syrit. Po më po më lëton syri ta një diqa. Baba... Lëra lëra ma, se vazhdo ma. Ma të shpo ke fityra. O Bruna të lutem, seriozisht e ke? Seriozisht e kam, tani ti nuk e kupton. Realisht, po bën gjëra që po mbezdisi. Unë tani jam i sinqert. Akuma më dëmë koka, flokët më kanë datë stilesh, dhije. Tani po ma futë në sytë të skungjerit. Ti punën e bërë shumë mirë. Tani diçka që se dure do, duhet ta them, apo jo? Pa tjetër, klienti ka gjithmonë të drejtën e vetë. Qa në gjyre ma njëve? Njën të gjyre të tokës. Qa gjyre? Kafe e një mjërë, me pa kafe të hapë. Mjërë, pa e ke kafe, një qa. Non bute. Oh, c'est parce que je suis en deuil, non? C'est pas de tout ça. Toi, l'aide. Léo, tu vois ce que tu as? C'est scandale. Tu parles de quel genre de chambre? Oh, comme la toilette, Léo. Sikur s'kam ndryshuar fare, sikur... A më the thjesht? S'kam bërë e bukur. Çfarë më të pëlqen te tualeti? Se di jo, Gjerina, nuk pëlqen fare tualeti në tërsi, më këtë di sikur tualeti, flokë, të buzët, njerë shumë roz. Po Bruna, seriozisht e kam? Seriozisht e kam, më këtë di së pëlqen. A më këtë ngjyrat e tokës, dua sa më thjesht, mirë... Thash, okej, ti ke shumë drejt, unë thash, të qërë. Asë të kremi pun kjo, make-upi së më kam bulluar fare. Nuk për për qenë, si da bëf. Po nuk e ki kësho, skandal do më thënë. Nuk e di më kellohu shumë, sinqerisht. Sot nuk e di se qëfar ke, më kellohu më lësh mëse. Si da bëm tala edhe njerë fityrën. Nuk e di, po ti më duke se po tala është të shi. Po jo, po nuk për qenë, Gjerina. Si da bëm, ma nuk për qenë. Nuk e di. Ta lajfi të rënd. I fusim një drejtim flowve. Nuk e di, nuk shumë nuk iki unë atje. Nuk ka shanse ti ke. Për qa më rëzitër se kuptoj? Nuk e di se qëfar ke gjithë ditën, qdo gjë, nuk të pëlqen, asë edhe një loj gjeje, tualetit ka dalë shumë mirë, flokët, nuk pëlqen, si ta bëjta, unë vi këtu të ty, për të bërë e bukur, apo jo? Dhe je shumë mirë. Po mua nuk më pëlqen vetja. Dhe në marisht, dhe sa nuk po më përqen vetja, nuk jam në atë një vend që duhet t'jem, dhe duam t'jem, dhe
Si kamë? Këtu më kërkove në rast të parë. Të thashe duhet të ulet e thjesht, më the po e duhet thjesht. E gjyrat e tonë më thërpo. Kësë më qenë, duhet më bësh prafë. A bro, ti nuk e di. Ta lem të njërë kokën? Sinqerisht e ke. Po hedhë gjithë këtë kohë, gjithë këtë mund poshtë. Po ti qa problemi ke? Ta një klientja nuk është e knaqur, nuk kam e knaqur, duhet të edhe njërë kokën, bëdhe njërë flokën, duhet ta edhe njërë fityrë, ma bëshdhe njërë tualetin. Nuk e di sot po më habit shumë, sinqerisht, nuk di qa të thamë. U mërësi ta? Shumë një shmasa. Nuk e di është e reparë që ti po më bën këto lloj numrash dhe që s'po ngelesh e kënaqur ti. Nuk e di, s'po të njoh sot sinqerisht. Lirina, ka gjithmonë një herë të parë, kjo është era ime e parë. Po ti mos u mërzit, pse mërzitesh? Ça do bësh? Kjo është e loja! Dolja, besoj nuk kuptove asgjë. U acarove. Shumë jashtëmase. Dhe do doja shumë që je vërtet një klientë shumë e mirë dhe mos të ishe në të vërtet kështu, se nuk e di. Realisht jam shumë e kënaqur. Blerina është parukeria ime, dhe përveç të parukerës është shoqja ime. Kështu që kjo ishte vetëm një lojë. Nuk më ke ndjekur, nuk më ke kërkuar, domethënë çdo gjë më pëlqen. Ishte vetëm lojë. Një përqafim! U mërzite! Dhe ma ke bërq! Okej... Ander, të duja bashk? Ditë në dëmë! Një super stres, ta është që ka Bruna, ndoshta e ka nga turni natës, nuk e di, ose te ditë lindja ishte shumë e rëndësishme, si e fëtuar, a nuk e kuptoj, sepse kjo ka më ka besuar dhe akoma gjyra më të rëndësishme, pasur nuk e di. Pra, kjo është loja, Lirina. Shumë faleminderit. Më faq që do mërzita. Dhe më detyroj shumë për këtë gjë. Okej. Okay. Atëherë ndiqeni në Instagram, Parukeri Katalea. Do e vendos linkun aty poshtë, sepse Lirina realisht është shumë e mirë. Dhe mos harroni nëse video ju pëlqen të bëni like dhe subscribe. U qesh, jemi në videon tjetër. Bye.